Pas blokimit disa mujor të iniciativës o opozitës për kontrolin parlamentar në Ministrinë e Mbrojtjes, socialistët paralajmërojnë se në Shtator do të ndërmarin disa hapa për zbardhjen e skandaleve të Arben Imamit, si që është trafiku I armëve apo përgjimet e paligjshme. Kreu I grupit parlamentar të PS-s Gramoz Ruci nga Korça ka sqaruar se fillimi sesioni do të jetë koha kur skandalet të tilla do të marrin përgjigje. Sigurisht jo vetëm për zotin Imamit, po ka mjaft probleme të tjera, si që është kjo e përgjimit të opozitës dhe e përfaqësuesve diplomacive të huaja nga shërbimet pa autorizuara nga ligji dhe nga kushtetuta, të cilat janë bërë prezant nga ne në mbylljen e sesionit parlamentar dhe sigurisht do të institucionalizohen me hapjen e sesionit të ri parlamentar. Një tjetër skandal sipas opozitës që pritet të sqarohet do të jetë edhe çështja e emërimeve pa kriter të gjeneralëve. Edhe për këtë shkelje ligjore të ministrit Arben Imami, opozita do të reagojë në parlament. Në konsultim me ligjin dhe në ballafaqim me ligjin, do të kemi hapat tona institucionale në sesionin e ri parlamentar, por pa e bërë fare dhe konsultim, mjafton që një ushtarak I këmsërisë caktohet të drejtoj flotën, detare, konkluzioni ishte I qartë. Që do thotë? Që është kundërshtim me ligjin. Të deklarata numri 2 partisë Roz I bëri nga Korça, teksa së bashku me disa deputet dhe liderin socialist, prej ditës së djeshme ka nisur një takim për të përcaktuar strategjinë e sezonit të ri politik.